Drejtori i spitalit të Kumanovës largohet nga zyra e tij, me të dëgjuar përmes mediave se është shkarkuar nga pozita udhëheqëse e këtij spitali, ku të hënën ndërroi jetë 32 vjeçari Vedat Ademi. Para se të ikte, ekipi televizionit 21 e pyeti se a ndjehet përgjegjës për këtë tragjedi. Ai tha se prokuroria do të tregojë të gjitha detajet, duke pohuar se po largohet për të mos e penguar hetimin. Видете, ја ви кажав и тогаш кога ми зимавте дека треба да се утврди со истрагата причината за смртта. И на тоа стојам, навистина не знам точно и не можам да дадам изјава за причината. Како го сметате разрешувањето од страна на министерот? Да добием официјално. Инаку ворете има право на такво нешто и ворете. Ministri i Shëndetësisë Arben Taravari me të firmosur shkarkimin e tij erdhi në Kumanovë. Ai tha se me të marrë raportin e Inspektoratit Shtetëror Sanitar Shëndetësor, menjëherë ka vepruar, por nuk tregoi detajet se cilat ishin lëshimet e doktorit dhe stafit medicinal, që solli vdekjen e pacientit nga një shok anafilaktik që detektuan gjatë inspektimit të jashtëzakonshëm. Nesër, mbas disa konsultimeve që do ta bëj me ekipin tim në ministri, besoj se do ta emërojm drejtorin e ri të spitalit të Kumanovës, kurse ekipi profesional i mjekëve, prej 5 ekspertëve të mjekësisë, do t'i analizojnë të gjitha dokumentet dhe të njëjtat do të dorëzohen në prokurori. Matutje, për përgjegjësinë profesionale të mjekëve e kanë për obligim që ta bëjnë organet e hetuesisë dhe gjykatës. Besoj se çdo person që do të bëjë gabime, edhe në organizimin e spitalit, po edhe në trajtimin e pacientëve, do të jep përgjegjësi para organeve të drejtësisë. Ndërkaq ministri i Shëndetësisë erdhi për ngushëllime tek familja e të ndjerit. Arben Taravari u zotua se përgjegjësit do të japin llogari për humbjen e një jete. Ai tha se do të kërkojnë nga oda e mjekëve që Gjeorgjevski t'i merret edhe licenca e punës. Ai tha se është në komunikim edhe me drejtorin e Institutit të Mjekësisë Ligjore Aleksandr Stanov, duke i garantuar familjes që raporti i autopsisë do të jetë 100% i sigurt. Gjatë ditës tentuam të kontaktojmë edhe me doktorin Zoran Gjeorgjevski, por ai nuk deshi të përgjigjet. Mësohet se ka marrë një javë pushim nga puna.